qyteti respektive drejtoria për kulturë po i mbështet iniciativat e tilla, të cilat po japin shpirt kryeqytetit me laramani, diversitet sa më të madh të gjitha edhe të artistëve edhe të bizneseve të caktuara, ku qytetarët e Prishtinës domethënë e kalojnë një kohë të tërën, sidomos në kohë pauze, në këto hapësira të cilat edhe ne ja u kemi ndo këtyre bizneseve. Është një projekt jashtëzakonisht i vogël, por ka peshë të madhe për qytetarët. Organizohet çdo vit, drejtoria për kulturë si gjithmonë i jep përparësi gjithmonë edhe duke ndërlidhur aspektin artistik edhe me iniciativat e tilla, gjithmonë që janë në favor të përjetimeve sa më të mira të qytetarëve të Prishtinës. Për mua është e rëndësishme që nëpërmjet çajit edhe kafës, domethënë të japim një përjetim të veçantë qytetarëve, të cilët lëvizen edhe frekuentojnë jashtëzakonisht shumë në këtë hapësirë të kryeqytetit. Do thot këtë të mërkur, të ajtë edhe të premte, qytetarët e komunës të Prishtinës dhe ju vetëm kanë mundësi që me dalë në sheshin Zaj Pajeziti dhe me konsumu kafe dhe qaj në festivalin e kafes dhe qajit, dhe shumica e përfaqësuesve të brendeve që marrin pjesë këtu do t'i ofrojnë këto pije pa pagesë. Kurse është një pjesë e vogël e tyre që këto produkte, por edhe ëmbëlsira, biskota e tjera, kanë mundësi me i ofru me pagesë. Do thotë në këtë festival, i cili organizohet prej 2015 dhe që është edicioni i 8 që mbahet si vjetë, marrin pjesë rreth 25 përfaqësues të brendeve të huaja edhe të vendore. Qëllimi i këtij festivali është që me e promovu artin, kulturën edhe traditën e të bërit kafe edhe çaj në vendin tonë, duke marrë parasysh se Kosova është njëri prej 10 vendeve që konsumon më së shumti kafe në krejt botën. Ajo që e vëzhgon më së shumti është se në një kënd të këtij festivali janë marrin pjesë do thotë edhe personat me sindromën Down, të cilët përmes shitjes së disa produkteve të cilët i kanë bërë ata vetë, ato fonde do t'ju shkojnë atyre. Unioni gjithmonë ka qenë pjesëmarrës këtij festivali çajit edhe të kafes. Një zanësi si vjetë është për shkak të kena ndosht me reklamu pak më shumë edhe kulturën e vendit, që përshjet për vetë promocioneve e kena vetë me tjeshtet komptare, që ashtu edhe si vjetë për post qaj që Unione e ka dhe që vgjë vazhdimisht e promovon, ne kemi që ashtu edhe produkte tira të kompanisë të cilet janë partner, edhe ne jo jape shmime ose vetë shpërblime, që të torve të cilet kur morin qajnë, ata mund të aprobojnë dhe të morin në produkte tira që vetë kompania Unione ofton.